Diçka dhe vizitës dhe pastaj të fillojmë, domethënë Qëllimi i vizitës në Gjirokastër. I vizitës në Gjirokastër dhe pastaj të Cila është arsyeja që I ka sill ambasadorin britanik sot në Gjirokastër? To tell us a bit of your reason for coming to Gjirokastër and your visit here. So I've come back to Gjirokastër. The last time I was here was back in 2017. Jam kthyer sërish në Gjirokastër. Hera e fundit që kam qenë këtu ishte në 2017. And I've come to talk to politicians, to civil society and to the media and to find out how the city has changed. Kam ardhur këtu për të folur me politikanët, me median, me shoqërinë civile dhe për të kuptuar se si situata në vend, në qytet ka ndryshuar. And I'm very pleased with what I found here, with some of the changes that are very visible to everyone. Dhe jam shumë I lumtur, I kënaqur që shoh disa ndryshime pozitive që kanë ndodhur në qytetin tuaj. And I'm also here to promote the British scholarship scheme for master's degrees called Chevening. Jam gjithashtu prezent këtu në këtë qytet edhe për të promovuar programin ton të masterit të quajtur Chevening të Ambasadës Britanike. And we talked at the university about that yesterday, and there's a lot more information on our website. Fola dje në lidhje me këtë temë në universitetin këtu në Gjirokastër dhe më shumë informacion mund ta gjejmë edhe në faqen e internetit, në website-in e tyre. Zoti ambasador, ju thatë se bët takime edhe me politikanë në Gjirokastrit. Si ju duket situata politike në Gjirokastër, por dhe edhe ajo në përgjithësi në Shqipëri? Okay, you, Ambassador, said that you had some meetings with politicians here in the city. How do you find the political situation in the city but all over the country as well? Okay, well, of course, we're coming towards a national election, and I think that dominates not just national politics but also local politics as well. Ne jemi në prag, le të themi, pranë zgjedhjeve parlamentare, kështu që këto zgjedhje dhe ky diskutim dominon edhe temën e diskutimit në nivel jo vetëm qendror por edhe lokal. And of course, at the moment, we are at an important point when the parties are agreeing, if you like, the rules of the game. Në këtë fazë jemi duke, le të themi, diskutuar mbi atë çfarë janë ndryshimet e lojës dhe nëse partitë politike janë dakord me këto ndryshime të rregullave të lojës në këtë fazë. And Albania has a long and important history of looking to find consensus for electoral reform. Dhe Shqipëria ka një histori të gjatë të rrugtimit të saj për gjetjen e një konsensusi për sa I përket reformës zgjedhore. And I'm hoping that over the next few days, all of the parties will move forward, trying to look where possible for that consensus. Dhe unë shpresoj që në ditët në vijim ne të shohim këtë konsensus të realizohet, të shikojmë partitë politike që të arrijnë në një konsensus të tillë. Duket se partitë politike në Shqipëri ndryshojnë marrëveshjet në momentin e fundit. Ju shpresoni se do të ketë më në fund një marrëveshje përfundimtare dhe të duhurën? The political parties usually change the rule of the games at the last minute. Do you believe that will be a consensus that we'll find now? Let's see what we find in the next few days, but what I would like to see is all of the parties negotiating in good faith to try and find a consensus. Le të shohim patjetër se çfarë do të ndodhi në ditët në vijim, por ajo çfarë unë shpresoj dhe uroj që të ndodhi është që partitë të gjejnë një konsensus ndërmjet tyre në mirëbesim për të arritur rezultatet e nevojshme. Po për sa I përket ndërkombëtarët, ja një minutë. A I mbështesin ndërkombëtarët kodin e zgjedhor me lista të hapura dhe çfarë ndryshimi mund të ketë për Shqipërinë? Do the internationals support the changes in the electoral code and what will this mean to Albania? So the internationals very much supported the agreement of the 5th of June, which we worked tirelessly to help the parties to find that agreement. Ndërkombëtarët patjetër që kanë mbështetur fuqimisht marrëveshjen e 5 qershorit, për të cilën ne punuam në një kohë të gjatë dhe në mënyrë të zgjatur për ta arritur. It is really up to the parties to decide whether they want to do things beyond that, beyond those ODIHR recommendations. Por është patjetër në dorë të partive për të vendosur nëse ata duan të kalojnë përtej asaj marrëveshje. But of course, time is short, and that is why it's important to find as much consensus as possible if changes are going to be made.
Por patjetër koha është e shkurtër dhe prandaj është me mjaft rëndësi që një konsensus të gjehet sa më parë në lidhje me atë çfarë do ishte më mirë për të bërë. Po për sa përket listave të hapura që është propozuar nga partitë politike, si e shikon ambasadori në syrin e tij politik? Do të jetë në të mirë të qytetarëve dhe një besim, le të themi, që qytetarët votojnë atë që duan? Regarding the open list, so what is your view about open list, and will this open list be in favor of making the people's voice more heard? I mean, the reality is that every country uses a different system for its elections, and every system has advantages and disadvantages. Është e vërtetë që çdo vend ka sistemet e veta elektorale, të cilat e përdorin dhe secili sistem elektoral patjetër që ka avantazhet dhe dezavantazhet e veta. So I don't think it is for a foreign ambassador to say what system should be used here. That's really for the politicians to decide amongst themselves. Dhe patjetër nuk më takon mua dhe ndërkombëtarëve që të vendosim se cili do ishte, le të themi, sistemi më i përshtatshëm për shqiptarët, por kjo mbetet në dorë dhe në vendimin e politikanëve shqiptar. Për sa i përket krimit të organizuar, apo bën Shqipëria hapa para me ngritjen e OPL-s në byron tashmë? So regarding the organized crime, do you see Albania improving or working forward in regards to the institutions that are being built? So the British government continues to work very closely with the Albanian authorities in what is a war against organised crime. Shqipëria punon në mënyrë shumë të ngushtë, Britania punon në mënyrë të ngushtë me qeverinë shqiptare për të luftuar krimin e organizuar në vend. And it continues to be a challenge. Dhe vazhdon të jetë një sfidë e madhe. And what happens in the UK impacts Albania, and what happens in Albania impacts the UK. Dhe patjetër ajo çfarë ndodh në Britaninë e Madhe shpesh herë afekton atë çfarë ndodh në Shqipëri dhe e kundërta gjithashtu ajo çfarë ndodh në Shqipëri afekton atë çfarë situatën në Britaninë të Madhe. So we need to continue our efforts if we are going to ever win this war. Dhe patjetër që ne na duhet një punë e përbashkët e të vazhdojmë të jemi bashkëpunues nëse duam që ta fitojmë këtë luftë me krimin e organizuar. A mund të jem primare zgjedhjet e prillit në Shqipëri për tu antarësuar Shqipëria në Bashkimin Evropian? Është një ndër pikat kryesore. Will the coming elections be a priority for Albania to enroll or to become part of the EU? So the UK, of course, is not a member of the EU, so it's difficult for me to comment on that. Duke qenë se Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian, do të ishte pak e vështirë për mua të komentoja mbi këtë gjë. But what I would say is that although we are not members, we still very much support Albania in its efforts to meet the reforms that are required to join the EU. Por ajo çfarë unë dua të them është që pavarësisht se ne nuk jemi antar, ne jemi pro antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe mbështesim fuqimisht reformat që Shqipëria duhet të ndërmarrë në mënyrë që të antarësohet në të. Yes. The British see this, the British government see these developments. I mean, that's a very wide discussion covering at least 4 very major international topics. So unless we have all day, I can't cover that in detail. Kjo është një diskutim mjaft i gjerë për të i cili mbulon disa tematika të rëndësishme dhe duke qenë se unë nuk kam gjithë ditën për të folur për këtë gjë, domethënë mbasi nuk do jem do thellohem kaq shumë në të gjitha këto pika. But for all of these issues, the first thing is the need for de-escalation, and the second is the need for the sides to talk together. Por ajo çfarë është e rëndësishme është patjetër nevoja për të gjetur një konsensus midis palëve. And that is particularly true of Armenia and Azerbaijan and the conflict in Nagorno-Karabakh. Dhe patjetër kjo është e rëndësishme në rastin e Armenisë dhe Azerbajxhanit edhe atë çfarë po ndodh në Karabakh. And I know a little bit more about this because I was the deputy ambassador in Armenia about 20 years ago, and this conflict was at that point still unresolved.
Dhe këtë gjë unë mund ta them me siguri që kam njohur dhe e njoh mirë për shkak se unë kam qenë zëvendës ambasadori atje disa vite më përpara dhe kjo problematikë ka vazhduar për shumë vite aty. But the first step is very much to stop the fighting and then get round to the negotiating table to find a solution. Por pika e rëndësishme në këtë moment është ndalohen luftimet ose luftimet dhe të gjejmë një mënyrë për të sjellë së bashku në një tryezë diskutimi. Thank you.